Tani i rrezik për regjimin, jo më tërë. Më thirën tani para 2 muajsh në Berat, gjykatë e Beratit, në cilësinë e dëshmitarit, për Bujo Çamin. Të ajrullaun që po them. Ashtu, tani ë? Sepse kishte vrarë 2 djem 7000 vjeçar në qershor të 98. Edhe i dogjit të kosh i plerat. Njëri ideal me emrin Hajrullaj, që më ka ardhur mua e jem me ti kur isha drejtor policie. E bëri kallëzimin, e kërcënua pastaj ndarka ta me bomba dhe erdhi troqi. Ajo, pasi demokracia u konsoliduar, pa diti këtë bujarni, është dënuar 25 vjetë burg. E solën nga Gjermania, e straduar e solën këtu. Dhe vuan burgun në fjer. Tani kam përfituar në këto situatat, duket, edhe gjukata e pere, kësha prishu vendimi, gjukata lartë edhe kanë këthyrë në shkallë të parë sërish. Tendenca është për të nëzirë për jashtë. Unë shkova. Mëra dhe ti me shoqe me vete. Basi 10 vjetësh në Berat. E gjete po ashtu të qytet të vdekur. Këm njeri ju. Ishte një nëzeti matë, pësë kishte njerës fare. Më kujtua në të shtata. Vetëm një gjë. Janë qindra djemë të vrarë, janë poshtë asaj toke. Që kërkojnë ndimë të vijet e drejta në vëndë, dhe së shbënë ende. Shkova në gjyqë atje. Tentuan të bëni pak makinacion, jo po si banon këtu e kuptova direkt filmin, e pan rezikur në i fjallë, e kuptua. Në rrërat e shkova të prokurori i qërshjesë dhe i thash që kam arru nga Tirana. Më këni thyrë, jam dëshmitar, kam zbatu ligji. Kam arru karburant, vet, shpenzime dhe dëshmova. Edhe ndjeva në qik emocion me të ndrejtë në atë moment, a i vrasisht e pas meje. Ajo nëna ishte terrorizuar aty, dridhe një plakë mjerë. E sa më pa plaka, fillojnë duke nëna ndjesë për etikën. Ky është burë shteti, si që kanë. Atërë dëshmova aty gjykatë. Dhe i thashë, fjalët e mia, aty që duhej. Nuk ka kthim mbrapa. Nuk mund të dalin nga burje kriminerët që kanë bërë vrasje. Terror. Që ka parë një popull i tërë. A i digje i ullurinte, nëna ti e dëgjonte, dhe ishte pa fuqishme. Dhe a i kërkon lirin. Pse ka që i egrë Berati, zotë i mitat? Berati s'ka që një egrë. Pse gjithë kjo? Pushtet i degeneruar i Partisë Demokratike në 97, derdhe jarën në të popullit. Pushtet i korruptuar. Me gjithë të banda. Pushtet i korruptuar. Miku im, të gjithë bandit bënë. Marë në armë në dorë fëmijit. Pushtet i korruptuar. Pushtet i pangopur. Shikoj dhe sot, mes paqes, pash në televizion, të Euronews, Tirana, flak. Për cilën flak? Për këto ditë që dojën protestusit në Tirana. A, qartë, ato ditët e famshme. Po terrorit, po unë këto i quaj të rënda. Sepse ky popull, në qofë se në Hoxha, sistemi ti totalitar, që vrau, masakroj me ligje, pa ligje, e tjera, këtu nuk ishte armë në dorë në 50 vjetë pakta. Nuk vrisë njërë njëri tjetin. S'kishin shansë. Po të marë populli armë në dorë. Dishdo me thënë apo jo. Thonë që janë vrarë 200 djem në Tropoj. Nuk e di shifrën. Po shumë e rëndë për një krahin të vogër si që shtropoja. Po mirat tjerë. Janë, më ka thënë një zyrtar i lartë që merë me sigurinë komtare. Janë mi 2600 vrasje të pas buluara. Janë 97? Po, e këtej.